ka qenë jashtëzakonisht keq, edhe unë e di shqetësimin, ka qenë shqetësimi i parë që është ballafaqu për Mugjur kanë ardhur, edhe nëpërmjet banorëve, edhe në këshill, edhe e kena fillu atë procedurën sapo kena ardhur, po sigurisht ajo do kohën e vet, kështu që tani jemi në momentin e fillimit të ndërtimit. Është që projekti është më i gjatë bashkë me degëzimet, është edhe më e mirë dhe kjo çon edhe numrin e përfituesave të familjarëve gati në pesmi, sepse janë afërsisht 2-3 shkolla që janë, shkolla austriake, Korjezu, shkolla tjetër dhe banorët që janë pjesë e këtyre shkolla fëmijët nuk janë thjesht vetëm të lagjes apo të rrugës Zorzalej, janë të në lagjet përreth, kështu që fakti që rregullohen edhe degëzimet na ka rrit shumë edhe vizibilitetin edhe lëvizjen, po edhe shtu numri i fëmijëve në këto shkolla. Kana kënë bashkia në peticione të gjitha publike, takime, shkresa, pofun që e tha Olma, ju, faleminderit për jush. Ashtë e raport në më thonë që bani investimi tillë. Jena mirë njës, i këtë rrugë jam me të bëjë komplimente, e ke e bëjë atë edhe për zonin e 10 vjetë se kështë e bëjë kush në botë. Du të mira drejt. Për 10 vjetë se kështë e bëjë kush. 100 kuadra kanë ardhur dhe matë të banë gjithësi e për e o bajnë me fonte, gjithë shka, kur s'na kanë ardhur, kur, veç tjerë.